Mbi 750.000 euro. Kishte paguar fondi i sigurimeve shëndetësore për pacientët, sëmundja e të cilëve nuk ka qenë udhëzuesin administrativ për shërim jashtë vendit. Drisa pacientët tjerë ishin refuzuar pikërisht për arsye se sëmundja për të cilën kishin kërkuar mbulim të shpenzimeve nuk ka qenë këtë udhëzues. Këto zyra kombëtare auditimit i ka gjetur si trajtim jo të barabartë e pacienteve nga fondi i sigurimeve shëndetësore në raportin e fundit për këtë institucion për periudhën 2019-2022. FSSH-ja përdori praktika të ndryshme në vlerësimin dhe trajtimin e lëndëve që nga aplikimi kriterëve të ndryshme, por rastet e njëjta e deri te shuma aprovuar për trajtim. Aprovimi i lëndëve dhe pagesa është përcjell me vonesa. Obligimet financiare nuk ishin menaxhuar dhe raportuar në mënyrë të duhur. Si dhe fondi nuk ishte bërë të gjitha barazimet financiare me institucionet shëndetësore në të cilat janë parapaguar shërbimet. Si pas raportit të ZKAS, bordi ekzekutivi fondit kishte aprovuar lënd në munges të dy profaturave dhe nuk kishte konsistent në shumat që kishte ndarë për mbulim të trajtimit duke mos respektuar kriteret e uzuesit administrativ. Me aprovim të bordit, fondi pagoi 756.142 euro për raste diagnozat e të cilave nuk janë paraparë në uzues administrativ. Mirë po disa raste u refuzuan pikërisht me arsyetimin se diagnozat nuk janë pjesë e uzuesit. Pavarësisht se programi është i destinuar të financojë trajtimin e pacientëve me diagnoza, sëmundjet e të cilave nuk trajtohen në institucionet shëndetësore publike të Kosovës, komisionet konziliare në repartet të caktuara, kishin referuar kërkesa për shërbimet që ofrohen brenda këtyre institucioneve me arsyetimet për mungesë të materialit, kushteve teknik. Për këto raste, shuma e referuar dhe aprovuar nga mostrat e testuara ishte 844.779 euro. Për keq menaxhimin e fondit, deputetet e partive opozitare kanë fajsuar qeverinë Kurti. Deputeti i LDK-s Armand Zema i ka thënë se krejt kjo situatë ka ardhur si pasojë e keq menaxhimit nga ana e qeverisë. Kjo është vetëm njëra pjesë e pasqyrimit të keq menaxhimit në fondin e sigurimeve shëndetësore. Edhe të menaxhimit të këtij fondi nga qeveria Kurti, sepse viti i parë ishte pothuajse në tërësi bordi jo funksional. Vitin e dytë të qeverisës e emëruan një zonë e cila kishte plot skandale dhe tek tash vitin e tretë u shkarkua bordi paraprak dhe u vetëmrua ministri Vitia. Edhe deputeti AK-s Shamsedin Dreshaj ka thënë se për këto shumë shpejt do të aftojnë në raportim para Komisionit të Shëndetësisë ministrin Arben Vitia. Pacientët nuk kanë qenë të barabartë, do të thotë diku ju ka refuzuar drejta për ofrim të shërbimit, diku tjetër ju ka pranuar. Pastaj aty poshtë ka edhe shkelje të tjera të cilat shkojnë në raport me koston që ju ka dhënë për diagnozën e njëjtë, ju dhënë pagesë e ndryshme. Si grup parlamentar, pra për shëndësi dhe mishenjë sociale, ne do të aftohemi nisin në interpelancë për këtë punë. Po ashtu në raport është konstatuar se fondi nuk menaxhoi dhe nuk raportoi në mënyrë të duhur obligimet, pasi kishte vonesa në aprovim dhe pagesa. Madje kishte fatura që nuk janë paguar që nga viti 2018.